Hej njerëz. Hej njerëz. Përshëndetje revolucionare. Ë, mirë se ju jeni darkë. Si jeni më? Shkëlqyshëm jam. Mirë janë si jeni. Mirë janë çuna të gotat. Ça çungojnë në dhëmbët? Çuna e gota. Ja, çin debat. Në çunë e gotë, do thënë është çfarë? Çfarë bëhet? Ku jemi? Ku jemi? Por djalë, do fillojmë apo jo? Çfarë? Jo, çfarë? Pari ndrodo. Të kaçi më herët. Të ardhi më herët në thon drejtën. Në jena tani. Pritesh pak. Okej. Ky ishte kërcimi që bët ju dhe më thënë. Pra, i ratë kërcimër, ne me gendin, ne ju vritëm juve për një koreografia, për një performanca, për më the, që ka? A, kjo ishte për qefin dujt, kërcimi një për qefin e gjithë, pra, si të e kërcimi dhe, ha, hajde mërti. Jo me redjal, jo me bukur, lozonjare, por si flutur, me shikim të djek si përush, da i më të rasin zin zilush. U thuaj të ullën. Pate një stop. Pate një stop. Më bëri stop gjithë aparatit. Bëri stop frena. Ale ullën me të gjithë. Se kemi arë për punë. Moj. Mi mbrëma shëndimi që një stonë në stonë në ndën. Haj, mi mbrëma shqiptarë. Dhe kuaj qopë shi kudo që jeni. Inshallah. Yes. Ah, Mojtina, Mojtina, atë kishë jetuar në ta vite, moj! Një dritë të shpirti atje ku është, zotin, të tare e madhe. Të kishë jetuar në ta vite me që... Edhe një 200 vjetës. Atë kishën vërdalë një 200 vjetës. Ah, kishën pa e koncert, së pam do të një koncert, moj! Live, live. Një live, a shu që ta tunë që i rvenin. Bajza, dje, zot, jeta po ju pret, ta jetoni, e shikare pukre. Vazhdojnë djali i kranit i shqetsuar, ha mor djali. Për që të nëmër, ore, i jemë fare në kranë nësot, në lemër pa kranë nësot. Po se filluam pak para kohë nësot. Po t'jemi në gjeshur nësot. A, oke. Gjeshur. Të gjutëm. Ui, ui. E ke zero? Ja, vëra, pje zero, të gjutëm. Shë që është mujë Ramazonën, për dërë alkohol në studio, zot, të kërcet shishë a balit, të gjutëm. Hajde pje zero dhe për gjithë ju ku dojë gjëndodhën që i agjeroni këtë mujtë madhnushëm. Onderoni. Bavaria zero alkohol. Urda? Kamaruki me nërte. Ore, i këti në lera se ti në prisha, në në kryon këtë në djenjë në këshu. E, këtë vëndë është lule. Atere, qëke... Po këndoje... Qikom, që po thoja unë se nuk i dhja të gjohë. Po falë, hapëm i djerën asaj se po troketa jo. A do bëjmë në një... Po hapëm për shpëmble, u qmena, sa ka fillu fjalinë që jo. Do hapë shishën. A një gjohëm atinë në përshpia ke ju, apo nuk një gjohëm. Për ditë vinja shtërëngojnë studiot, studiot vitat vëdhëm për kësaj. A dere, dashurija më plak po thoja. Po, e madhe. Qërë keni bërë për të shurinë? Qërë që fa kriti... Qënë kemi bërë më? Qënë farë sa skrifica keni bërë? O, qënë kemi bërë më? Ti klate ke bërë sa skrifica për të shurinë? Fare. E pare punës njës ke qenë një herë e dashuruar një. Florida, sa skrifica? Ha? Asja. Jo. Po pëse bosh i Beyoncé ti? Bërë sakrifica nuk di ti, apo? Qërë brezë. Doli Clintoni. Dhe pyti ata... Që dashuroni për vërteti. Pa, da, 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 da. Dashurore dhe vërtet. A dhe gjë dashuroshe në praksione, në për këtë u të qëfar ditë. E, greju më shësh, greju. 2 vjetë mrapa, 2 vjetë. Qa 2 vjetë? U gjëmu mrapa mërë, po nalë më i herë, nalë, 2 vjetë mërë. E si tha jo, tha, dhe i sa e kuptohë që i rëqumë për të marës, nalosha unë, tha. E, greju më shësh, greju. Një vite gjysta. Korë që vëskopoj. Që mërzit është të e bo me makinë, jo me jo në këmë. A ti dhe Gnadius, që ka vajtë rejë në vëskopoj. Më të edhe të. E të vinë në korë që më të dojë pa ti kërë në vëskopoj. Dinjë një pak. Mishte emisioni stop për shëndetje, cili është gjesti më i çmendur që keni bërë ju për dashurinë.
po ai që kam bërë për ju, e keni lodhur partneri kur i keni dhënë një përgjigje pozitive, atë pon e madhe, shkojmë të pyesim. Gjesti më i veçantë që... Gjesti më i veçantë, sepse kjo është i operu me 5 bypasse dhe unë i kam rrit 20 ditë ke koka. Ska më të shmënduri tjetër? A ke ikur në kam nga Korça deri në Voskopoj për të takuar gruan tënda? Seriozisht ke... Edhe me lartë. Edhe me lartë. Mbas sa kohë është a ka thënë pon ajo? Ajo e ka thënë mbas 2 vjetës, 3 vjetës. Po si e ke lënë me ka bërë gjitha të rrugë, për mbas 2 vjetës a ke thënë pon? O zana të dua shumë, shumë. Me të madhe, o zana! O zana! Të dua moj! Të dua moj! Jam këngëtare dhe i këndoj për ditë. O, të lumë. Gjithçka ka kuptim, kur je në krahun tim, me ty zemra jeton, e tjera, tjera. I që ka, e kam propozu, që ati bëj tjetër mo. A, ke propozu, kash? Mba sa kosht a tha pon? Ma si dola nga burgu. Ta tha direkt pone? Pa kur dola nga burgu. Pa në refuta në burgu ne, se s'kom parnon dhe qenë fillim. As një, as bëj dotë. Nuk bëj dotë. As dua, as i dua gratë, dua burrë. Qa thure? O, për zërë. Ne kemi qenë qikë si kohë vjetër, e ne thoshin kolaj po atërë. Ta thoshin direkt? Që në fillim të. Dëgjo, po që natë në partëm... Jo, jo. Sveshe këshu. Po jo, dhe se përpoj se ka e në të i rije i mu i mrapa edhe. Më ka si lullu le vetëm kur kam lindur kalamajt. Ka ish pak, më s'ka përpoj që tjetër. Ja, gjë tjetër s'ka përpoj. Ua, më pëse këshu më burë. Mba sa kosh ja the pon? Që nërë të parë. Nuk të lodhi fare më? Po, është se i bukur jam unë. Mbas sa kosh ja the pon? Pon, mbas një viti e gjys. Po që natën e parë them plasti kështu zhveshje. Në çfarë mënyrë? Emocionale. Në ratë e vjetër. E thon? Çoj ke burimi dhe mos jepu i për të pirë, thonte gjyshja ime. Brenda ditës se ne jemi i njohur me shkuesi dhe. Domethënë që ditën e parë ja the pon. Sigurisht po. Ti zojm mbas sa kosh ja the pon? Mbas sa kosh e thash pron kam ikur në shtëpi e fare. Më rëmbeu dhe hikëm. E lodhe fare. I që fare. Mu më ka thëmë punë atëherë kërë është binë vetë që unë jam njëri i duhe për dhe. Për le gotë i 6 muja i vita. Të kam bajt 6 muja i zvarë mërë burë. Kërë muale më që ko. A i njëzit në kohën e rëpora me morë i lëpë dhe shme pytë kërë shodhe. A hanë lastika, që hanë lastika, vë linë e të njëzit. E jo me marë grudhe. Jo me më shukë në jetë. Po në grashë nuk klasë do. Se mërë burë? Kishe pytë për nëj dashnore, po, po. Ok, për dashnore, për dashnore, që ke ba? Ma të mire kina bo. Lash, gjithë jetën time dhe shkoj tek një tjetër kontinent. Ku ke shkuar? Në Kanada. Faktikisht tashmë nuk kemi bashkë më, por kemi rritur kontaktet e jashtëzakonshme. Jeni bashkë? Çfarë thotë kjo morbo? Ne ikte në Kanada. Dashuri, po skopoj vajti ardhë në këmbi shkreti. Edhe i thoshte hajde nesë prapë. Jo kështu që e po pritje po të marrë përgjigje masi viti e gjysë. Po të dua, a me me do, po jo. Po e tjetra gjitha, kam lënë gjitha këtu dhe kam ikë në Kanada. Kjo është halë. Ishtë ishtë ndarë, da, kje ishtë ndarë. Po jo, po kjo është halë, të më marri mu dikush, për shonë, të më qojnë Amerikë. A, pa, pa, pa. Sakrifica për dashurin. Ti, e do... Sot e këtë sakrifica? Sot valigjet dhe... Erdha unë! We love you! Oke, e, thejemi pas pak. 067-220-88-88 Denonconi me video të çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju. Ua, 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 ua. Atëherë jemi në fshatin Pirg. Ah, Pirgu. Ti e di që unë... Ke një lidhje nga Pirgu ti e di. Origjinën e largët... Jo vetëm nga Pirgu, s'ka njëri që se takoj nga gjithë ato rrethina gjithonë, unë jam kushuriri i parë i Sajmirit, do ta dish. Në disa kushurin jeni. Po, pra, pa, shu jemi në fshatë që të ndërë, një derë e madhe. Në fakt që sëria e zonjës është gjyqja. Gjyqja, shqyqyri e lamqa. Që fletë për dy nipat e saj. Ta shmë të braktisur nga nëna biologjika. Iku, thot, thjesht iku një moment. Iku, edhe kryo një familje tjetër ande. Pasha zotën nuk e kuptoj dot. Kuptoj në këtë vënd shpifje, intriga, për vota, për klikime, sa jesa, inate, qa nuk kuptoj në këtë vënd gjitha? Pra ato janë 6 dhe 4 sot, ka 2 vite, pra kanë qënë 4 dhe 2 vjeç. I ka praktisur nëna. Ka 2 vjeç që i ka praktisur nëna biologjike, pse?
jo në pamundësi për të rritur ose ku diun çfarë tjetër ose probleme psiqikoje, po thjesht krijoj një familje tjetër. Dhe këto dy fëmijët i la. Ti mbaj tha ish bashorti atje, e kupton apo jo? As nuk i shef, as kur mendoj që disave i jep Zoti mundësinë të bëhen prindër dhe ca të tjerëve jo. Çat merr. Që përpëliten për të pasur një fëmijë. Çfarë gjë? Trishtim i madh. Hapi i parë. Ju përshëndes nga fshati Pirg i bashkisë së Maliqit, do të shkojmë për të takuar me zojën Shuqërie Lamçe, që në fakt në këto orar po merr fëmijët nga shkolla. Janë 4 dhe 6 vjeç. Këta dy fëmijë për fat të keq, para 2 vitesh janë braktisur nga nëna e tyre. E sot vijojnë të jenë në një situatë problematike për shkak se vendimi i gjykatës i zgjidhjes së martesës nuk është zbardhur ende. Ju jeni gjyshja e fëmijëve. Çfarë ka ndodhur? Ashtu e patarsyeshme ajo. Është martuar, shkon jetën e saj, kaq. Mos si bim me. Sa kohë ka që është larguar dhe nuk ka asnjë kontakt me fëmijët? Që datën 20 mars, bën 2 vjet. Djali juaj është drejtuar gjykatës për zgjidhjen e martesës. Çfarë ka vendosur gjykata e Korçës? Ndavi. Kur? Në 1 dhjetor. E na tha për 15 ditë do t'u vi letra në vendimi tha në Pirk tha edhe mbaron kjo punë. Juve për çfarë ju duhet ky vendim gjykate i zbardhur në mënyrë që çfarë të përfitoni? Për fëmijët, për përkraje. Ta shpije atë në komunët edhe të m'japin ato asistencë për fëmijët. Ndërkohë, sot të ardhurat në këtë familje nga kush vjen? Vetëm djali punon. Privat kështu, kush e merr? Kush ka punën? Në të zezë. Në të zezë. Zonja ish bashortje tashmë, apo akoma nuk mund të quajmë ish, sepse akoma nuk është legjitimuar, si thuash, vendimi. Nuk ka asnjë lloj kontakti me fëmijët. Jo. As me juve? Jo, as me. As me djalin, me djalin tuaj, pra me ish bashortjen e saj? Jo. As një lloj gjeje. Numërin ja kemi dhënë të jemës, timin dhe, po jo. Në më thuash pak, jeni rasti vetëm që kanë kaluar më shumë se 3 muaj dhe nuk keni marrë dot vendimin e zbardhur, apo keni dëgjuar dhe rastet të tjera këtu në zonë që vonon ja, që të zbardhë? Një kushëri tonë këtu, 6 vjetë, edhe vajta unë e pyta këtë tu në posta, ta shorë gjirëgji, mos ka erdu Klajdi Lamçe, ta shë një këshu, jo, kam një Lamçe, ta shë gjyrie. E hapi, ishte ky, po ky ka 6 vjetë që është tarë, e i erdi tashi, tashi unë pa të presë 6 vjetë, ja, 2 vjetë. Ikën 2 vjetë, që ata gjuna janë fëmi. Në fakt, Dominika tash i ka bërë një intervistë, ca pyetje kështu të vogla, fëminore me fëmijët, për të kuptuar sa të pafajshëm janë të shkretet, kupton, u ka qëlluar një nën që çuditërisht, Zoti thotë, për të qenë unë kudo të dërgova nënat, për dashurin që ajo të regon për fëmijën e saj. Thot, kur jeni duke u falë, ndërpritin një falë, thot, sepse që fëse të ka marë nona në telefon, se është e shenë, është non. E një non që i praktisë mirë, ka dhe kështë numër, pa tjetër. Kloçka, me i marë i zokë, qitë sytë, Arusha, me i marë klyshin të therë, të ha, të vretë, se të për therë, nuk therë, për të ha. Qeni... Jo, nuk të ha, të pëndë copash dhe të jep të klyshin që të ha. Po, e të jetë ke klyshin. Një njëri, një... Ore, ajo më këtë një mi probleme. Po të braktisësh fëmijët, subhanallah. Ndihni një pak. Duke të komplimentuar si një gjyshe e mirë, që gjyshet janë të gjitha të mira, si a bëni, do më thënë, sa vështërsi keni? Ne ju shëshëruam nga momenti marjes e fëmijëve nga shkolla, tani si është rituali një gjyshe që duhet të rrisi dy fëmijë që relativisht janë të vegjër? Po, si të të thejmë, me gjithë fuqinë e shpirtit, do t'i rritë ta fëmijë sa ta kemë shpirti. Kanë kërkesa, kanë vështërsi? Fëmijë, ja, ati kam një stavë me shorupka. Fëmijë janë, këte e kam e bajamka, këte e kam e sinozitë. Këtu flini? Këtu. Si i sajojnë? Ja, këtë divane, si edhe këtu e. Edhe fle bashkë me dy cunat? Bashkë, bashkë, me të ty. Franki, Enkelio. Gjenë klasë parë? Qëfar mësonë më shumë të shkolla? Avetari. Të ka marrë malli për mamin? Jo. Pse? E mba mund kur e ke takuar mamin për herë të fundit? Jo. Të ka marrë malli për mamin? Jo.
E priste kuj madhe, e priste gjushen të vite. Kuj është më shumë. O nënë dhe ato vija jo. Po. E din vetë, nuk mundet të them që. Unë nuk janë dalosh. Ajo i ka fëmijët e saj. E kundërshtoni nënën apo e dëgjoni më shumë? E dëgjoj. Bravo. Po ti? Po. E dëgjon nënën? Bën çfarë thot nëna? Jo. Pse e kundërshton ndonjëherë? Nuk pranon, ë? Do lej ka fëmijë. Opa. No. Opa. Forca, të mësoni në shkollë dhe të bëheni çuna të mirë. Dakord? Mhm. Fëmijë të vegjël shkretët që çatë. Nëse vajtëm ke njësi administrative Dominika Baraktari vajte ke njësi administrative Pirg. Për të pyetur, ore, si figuron zotëria? Sigurisht që figuron i martuar, po, sepse nuk është akoma nuk është zbardhur vendimi i gjyqit që ky na dashka të zbardhet brenda kujdesat edhe apo ju të tjerët. Gjyqi ka marr fund. Ë, caktuar tjatit është vetëm një dokument, një letër. E, po pse ç'i ka letër, më një letër. Po pa ja se ç'u e bëni ju. A më një letër, një. Po pse doni të zbardh, se është e zbardhur vetë, por vetëm vëni një firmë. Jo, mer jo. Se ja ç'u janë ca njerëz si punëhot edhe nuk janë pak në këtë vend. Ç'a të dhëm këtu? Ç'a është? Aty është ç'asht. Lëngu i tëmsit. Lëngu i tëmsit, se më dhëm këtu nga një herë kur po. Pankreasi, alternoti ty. Edhe po jo, problemi është këtu. Që duke folur ti kështu, Claudia, Florida dhe jo vetëm, së sragasi Claudia, Florida në të vënd, në ndojnë që, a, ma një vendim gjyqi, pëse, a, jo, pra, jo, se ju që rolleps kjo, se sot një vendim gjyqi. Përse, i nga trove, o përdem gjyqi është bërë, zbardhje më të merit letra, që filan gjyqi ka dalë me këtë, ka që ta ketë letë. Si ma di zbardhje në ti mua, dhe po... E di pra, futët dhe një kovë me kandegjina dhe lije të torë. E dhe zbardhe, qa-qafë. E po, qentrot. Qentroja, se vendimi gjykatës do këpër 6 vjetë i ka ardhë një komëshiu të vetë. Sa qkollaj, se do një seshte, ne doj qike ekure, du të rritë drejtë. E pra, e me gjitha të, e purë si move, tha Galileo. Nga lata është që do t'i dali nënës, kjo zbardhja, dhe do vazhdoj me 6 vjetë, do vjetë dhe i ke ne. E kupton? Jeni qeni, bëjni të dyja matë rasta. Dijeni pak vazhdimin. Ndalesa radhës e stop është në njësinë administrative Pirg të bashkisë Maliqit. Jam së bashku me punojse në gjyës civile. Marinela Thanasi. Dhe administratorën shoqëror. Marinela Pere. Dy Marinela për të na dhënë dy informacione të shkurtra dhe të sakta dhe të qarta. Në lidhje me rastin e Klajdit, Klajdi Lamçë dhe fëmijëve të ti. Në fakt, ne interesojme të dinë nëse në gjyën civile është administruar vendimi i zgjidhjes së martesës së zotit Klajdit? Atëherë, në sistemi kombëtar të gjendjes civile, Klajdi Lamçaj akoma ekziston i martuar, sepse akoma nuk ka ardhur një formë prerë e zgjidhjes së martesës. Zgjidhja e martesës, ndryshimi i statusit të zgjidhjes së martesës bëhet vetëm kur vjen divorci në formë të prerë nga gjykata kortë. Në të kundër, ne nuk mund të bëjmë asnjë pasqyrim në gjendjen civile. E qartë, në këto kushte ku familja e Klajdit, pra në realitet janë vetëm 3, është ai bashkë me 2 fëmijët, por në dokumenta janë 4. Çfarë disavantazhesh ka për këtë familje ose për babain dhe 2 fëmijët? Po, atëherë ne jemi njohur me rastin që në filles, në çon momentin që fëmijët janë braktisur nga nëna e tyre, kemi mundur në ato momente familja është trajtuar me ndihmë ekonomike, por duke qenë se zonja i ka braktisur dhe nuk jeton më, domethënë vendbanimi i saj nuk është më në njësim pikë vend qendrimi, më saktë se vendbanimi si vendbani më është në Pirg, dhe në që në këto moment ajo nuk ka shkuar të firmos të këzura e punës dhe rridhimisht dhe ligjërisht gjithashtu është ndërprerë ndihmë ekonomike. Në këto kushte ne kemi ndihmuar fëmijët bashkë me punonjës social dhe me mbështetjen e bashkisë Maliq, me pako ushqimore, me veshmbathje aq sa kemi pasur mundësi. Prindrit e Klajdit trajtohen me ndihmë ekonomike, mirë po duke qenë se ai rezulton akoma i martuar, nuk kemi një mundësi që ati t'i bëjmë një riaplikim në sistemin e ndihmës ekonomike, sepse rrjedhimisht duhet edhe bashkëshortja që të firmosit e gjyra e punës. Deri në këto momente, i vetëm disavantazh është që ne nuk kemi mundësi t'i bëjmë riaplikimin në ndihmë ekonomike dhe ai të ndihmohet financiarisht fëmijët e tij, domethënë. E qartë. Okej, zonja, ju falenderoj. Faleminderit juve. Pra, çifti tashmë i ndar me vendim gjykate po të pasbardhur, në njësinë administrative Pirg figuron i bashkuar. Për këtë arsye,
babai që ka fëmijë tashmë në ngarkim nga gjyqi, nuk mund të aplikoj as për ndihmë ekonomike, as për ndihmë sociale, as për përkraje të tilla, as për asgjë, sepse thotë jo zotëri ti e çift, puno vet, puno gruaja ku diun tjetër tjetri. Megjithëse gjithë shati e di tashmë e di gjithë Shqipëria që zonja ka praktikuar fëmijët e babai ka i vetëm me nënën e tij po i mban. Pra me gjyshen, nipin dhe dy niprit, po ja që nuk zbaret. Ose ja vështirësoni jetën më shumë se çka kanë të vështirë. Tani është Eglantina Mikani. Është gjyqtare që duhet bëjë zbardhjen e vendimit. Kan kaluar vetëm 3 muaj e gjysa 4. Po ja 5. Po çrëndsi ka dhe 2 kanë kaluar. Po ja 7 muaj, e kupton? Se ka 6 vjet ai tjetri. Ne jemi mirë për momentin. Jemi mirë shumë. A fati është 40 ditë. Ja, po tash çfarë the afatin ti? Tash i thotë Eglantina, "E më marr çtë të keqë më marr." Ato shikojmë do ta. Ose çova 40 muaj. Jo, bravo. As bardhin i këto vendime më bërë. Ndijeni pak, ndijeni. Avokat, le të përsërisim edhe një herë, për të disatën herë në emisionin Stop, çfarë parashikon legjislacioni shqiptar për sa i përket zbardhjes së vendimeve në momentin që gjykata është shprehur apo procesi gjyqësor në një shkallë ka mbaruar? Po, në referuar kodit procedurës civile dhe në një 308 ti, gjykata ka një afat maksimal për të zbardhur vendimin, të arsyetuar, në 40 ditë. Në qoftë nuk zbardhet për 40 ditë, atëherë quhet i shkelur. Afati që ka përcaktuar në një 308 i kodit procedurës civile. Në datën 1 dhjetor 2023, pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Korçë me gjyqtare Eglantina Mikani, ku palët kanë qenë Klajdi dhe Angela Lamçe, është bërë dhe zgjidhja e martesës. Është dhënë vendimi për zgjidhje e martesës ku fëmijët janë lënë në kujdestari të babait, e ndërkohë nëna nga ana tjetër ka të drejtën që t'i takojë dhe të paguajë pensionin ushqimor. Por për fat të keq, nëna ka më shumë se 2 vite që i ka braktisur të dy djemtë e saj. Arsyeja pse ne dërguam pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Korçë të infiltruarin ton është për të kuptuar se pse nuk është zbardhur ende vendimi i 1 dhjetorit 2023. Dhe përgjigja është kjo. Tani komunikova me sekretarin gjyqtare. Atë që keni ju me zbatëritari. I fundi që vërteton që çështja është gjyqtare. Ne duhet të arsyetojmë vendimi. Vendimarja e gjyqtare si komunikohet palëve dhe pastaj vini kushi e merrni me formën e prerë. Ti komunikohet në banesë në momentin që do të gati vendimi. Edhe ne si Stop kërkuam të dim se përse gjyqtarja e gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Korçë, zonja Eglantina Mikani, nuk e ka zbardhur ende vendimin e ndarjes apo të zgjidhjes së martesës mes Klajdi dhe Angela Lamçe. E në fakt na thuaj që duhet ta lëmë me shkrim kërkesën tonë, por refuzojmë, pasi ne po mendojmë që kjo kohë që gjyqtarja duhet i përgjigjet emisionit Stop, le të shërbejë si kohë e vënë në dispozicion në mënyrë që të bëhet zbardhja e vendimit të ndarjes së Klajdit dhe Angela Lamçe. Shihemi pas pak, kupton apo jo, hajde. 067-220-88-88 Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju. Bravo, okay. bravo. Atëherë, shumë mirë, sepse jemi çan gjesh ose pas pak do të jetë Vera me talentet, me Vera Grabocka në emisionin e saj me Arkita Viziu, me talente, me çuna, me goca të mrekullueshëm. Atëherë, rikthehemi, rikthehemi për herë të dytë. Është ai inxhinieri, ai ky drejt që quhesh, infermieri, Artur. Po, inxhinier, po. Artur Zeirej. Artur Zeirej. Keni parasysh që kishte lënë qendër shëndetësore bota autoshkollë. E qerrata, e qerrata. Jo, bota autoshkollë, kishte autoshkollë. Kishte pra autoshkollë që vështonte. Kishte patent. Mirë po, që ndodhi që t'jo, këshu, meni që vajtëm ne, e, tha, unë isha me leje të zakonshme, tha, pra ne po punoja. Jo, e tha tani. Jo, e pra tani. Unë isha me leje të zakonshme, tha, Klaudia. A i, jo ti. Pra ndaj, tha, po punoja. Po mirë më qera ta, djallë. Kur të mori gazetari që the pritë se po vijam në i vizite, këshu, pëse nuk se gjë, unë jam me leje të zakonshme dhe s'po vi. Nuk mjaftoj kjo. Se ka pa emisioni, pra dhe ka sa ju po, i gjodhë. Pra, nuk mjaftoj kjo, po gjithë sa i sa jese, ju bashkan gjithë detektori shëndetësore të Cakranit. Kjo është të mërshme. Dhe aji jetë zgënjeshtrës. Po, dhe kjo është të mërshme. Dhe shikova, aji ka gjithë me leje të keqen. Naso dhe një shkres leje. Bile ishte këshu, si t'ja them, qa ti themo, qa ti them. Qa ti them, po, është këtë djali. është këtë djali. Po, ka qenë me leje, ka qenë me leje, ka qenë me leje. Një palaqollëk, një shpifësir, një gjë e të mërshme, sepse tu është problemi madhë, pra që i kap dhe nuk reagojnë. Jo, tha, ka qenë me leje, këshu dhe në fund fare, pasi da sot dhe një shkretë që ka akoma vullën komuna, Cakra, ndërkohë që është
tashmë njësi administrative vullat e reja, vetëm firma i këtij infermierit, për prokurori është ajo e gjitha, dolën pasaj me deklaratën që paralajmërim për pezullim nga puna, për shkarkim. Po pse e shkarkon ti të shikurej pas ka pas leje? Ç'është ky muhabet që bën ti? Hapi i parë, shpejt e shpejt. Ka njeri këtu? Ambulanca dhe? E... Se se shturi këtu? Kush? A i kje është mirë të. Nuk e kone me kone automatikë. Alo? Me manuali kemi makinën. Alo? Sot me marrë shafafore pa problem. Alo, përshëndetje, si e? Mirë, si kalon? Besoj, ju jeni afur apo jeni në shërbim në përfshatra, si që bëjnë infermierët zakonisht? Unë jam në përfshatra, se ne kemi humbur fshatin Kreshpan dhe jemi të më thënë në shërbim në të gjithë fshatin. Aktualisht nuk mund të di se jam në një kështu jam, më dhonë po, për tani jo. Dhe ja ku e kemi infermier Turin, ose më mirë të themi, instruktor Turin, i cili në këto momente është në fund të bisedës me klientin ton të infiltruar. Pa dashje, ja prishëm bisedën, teksa e telefonuam direkt nga ambulanca në Kreshpan. Nuk e bërë me kamë romantike, do? Manuali kemi makinën, po. Nuk e bërë me kamë romantike, po. Alo? Me manuali kemi makinën, po. Alo? Na mashtroj hapur Turi, duke në thënë se ishte me shërbim në përfshatra, si infermieri përkushtuar, si do qoftë të ndalemi tani të pazaret që a i bën si instruktor autoshkolle, pun të cilën, me sa duket, e ka me më shumë pasion. Ishim e të zëgjive, kërë do mjetët? Ose registrojt, ose kjus ma tani, kjus ma në vazhdim, se problem. Në e kjo si... Kjo muzikë, ja. Kjo ishe në kujtimi, telefonat me drejtorin. Shpeti, shpet, ndigjeni. Lidhëm me rastin e transmituar për zotin Arturi Zeira, infermier në qendrën shëndetësore të Kreshpanit. Ne do të lidhemi tani me drejtuesin e qendrës shëndetësore të Cakarenit, ajo që ka në varësi pikërisht edhe këtë qendër ose këtë ambulancë shëndetësore. Unë dua të di, kur janë kapur këto pamjet, sepse personi infermieri, që nga data 1 deri në datën 16 ka qenë me leje zakonshme. Nëse personi është kapur para datës 1 mars, unë jam i gatshëm ta pushoj nga puna. Nëse ky person do ishte me leje të zakonshme, pse nuk na e tha në komunikimin që ne kemi bërë kur unë kam kërkuar aty? Duke qenë se personi, mendoj unë, duke qenë se personi është banor i fshatit, ai në çdo kohë, në çdo moment përgjigjet. Zoti Xhelaj, këto që ju sapo thatë janë të gjitha budallalliqe dhe unë nuk i pranoj absolutisht. Data ka qenë 7 mars 2024, personi duhet të ishte në punë, kështu që të lutem shumë, merr vendimin dhe këto që sapo the neglizhencë për ta pushuar nga puna. Një njeri që është me leje, thotë jam me leje, zotri, nuk ka asgjë të keqe, kodi i punës e përmban këtë gjë. Varet se kur e keni kapur ju. Nëse është një, me 16 mars ka qenë me leje. Po e kishit kapur para 1 marsit, ka qenë nga autoshkolla. Basha, thash, basha. E, digjeni pak shkrejse që rasodhen. Se kjo është lushmenç, kjo është të ofendojnë inteligencën, po në prokurori ku që ka bërë shkrejsen? Materialisht në prokurori, pa tjetër. Se ka një vull të një sistemi të kaluar tashmë që ka qenë sistemi komunave. Ka firmos vetëm këj infirmieri që dhëtë, po unë jam beleje. Ka ca vite që s'ka më komuna. Po është maj men që kur, reforma teritoriale. Dhe në fund fare, drejtorin basi e pagjë, kjo punë zvete me kaqë, bëri një shkres ku tha Arturi, paralemerohet për preashtim nga puna nëse e përsërit dhe njerë pra gjatorarit punës. Pa përshpikjen duhet shkruje edhe për ta që kanë bërë këtë vullën e këto, po? E, po, pritëse, aty... Tani unë i them këti drejtorit që në sëndësore, ti thej që ishte me leje. Pse e bërë këtë shkresën ti? Pse je paralemerit? Jo, ti po heq nga punë njëri që ka qenë me leje. Po pra, që është kjo punë kështu? Ha? Si mërë i që nga punë paralemerit tjetër ti, ku ka qenë me leje zakonshme? Jo, shke, dhe edhe ti dhe infermieri, që keni atë tjetër, spetonit jeni më pjesë atje. Dhe kjo për djeni të minister të shëndetësis. Kam bajtur materiale dhe ishkë edhe kësot. Djeni pak. Drejtori qëndrës shëndetësore Cakra në Fier, Tonin Xhela, i vuri në dispozicion emisionit investigativ Stop këtë dokument, i cili është dëshmie gjallë një planit të mirë menduar prej ti si drejtues, si dhe punojnësit Arturi Zeiraj, në mënyrë që kuj fundit të shpëton të masas disiplinore
pas denoncimit me zë dhe me figurë në emisionin tonë. Kjo letër, që sigurisht është e rreme dhe pas një rëndësi, ban datën 21 shkurt 2024, ku gjasme ky infermier ka kërkuar leje dhe ajo i është miratuar. Është shumë e dukshme se ka vetëm një firmë, e cila nuk dihet se kujt i përket dhe nuk ekziston absolutisht emri drejtuesit të qendrës shëndetësore Cakran. Për më tepër që tek vula shihet të shkruhet Komuna Cakran, një term që nuk përdoret më, që kur është bërë ndarja e re administrativo-territoriale, ku në vend të komunës kemi njësi administrative. Drejtori i qendrës shëndetësore të Cakranit ishte tepër i vendosur, siç edhe e dëgjuat, ai kërkonte një justifikim patjetër për të shpëtuar punonjësin konkretisht infermierin Artur Yze Iraj. Mirpo nuk ka vonuar shumë dhe për këtë shtetas, konkretisht për këtë infermier është marrë edhe masa vërejtje me paralajmërim për pushim nga puna. Problemi nuk është tek masa e dhënë këtë herë, por te fakti se abuzimi me orarin në punë shihet si diçka krejt normale në përzyrat e shtetit, në vend që vendet e punës të ulien të lira të gjitha atyre që i meritojnë ato e që shërbejnë me përkushtim. Mërsa e mirë, kodra, pëse mërë, si që e gësot, pa kishe hikmër. Po pse më ke komër? Dim se do kisha ik. Po ke komër, ke komër. Jo, jo. Ore, do marrësh vesh në një herë që ka punë. Jo, duhesh problemi. Që ta shqip kanë shtu i notin, s'kam përtik për i notin. Po të kisha që një kura tje. Gjithfisin Amerike ka, po këtë bënd. Po të kisha që një kura shumë, ta shi djarë që për shkot gardë. Oh, yes, sir. Urdhëra. Pa letra, pa kjo. Kem kaloj ka i reshti në aeroport që gjithmonë, bosh. Aji, aeroport. EU, aji që shkru EU a dy mrena. Te s'kaloj erë ka i reshti ati. Pa. Te i gjithë shqipta atu ka ramu me njohja i reshti në poshë gjithmonë. E t'kaloj aty t'ja bëj. Bona noqe, si dhe në shqipmo. Natën e mirë. Kalofshi një fundjavë të këndshme. Shtetë me u pafshi. Mos u merni me lafe, shikoni hadhe tuja, punë tuja. Oke, Claudia. E o dhe ti ta shik. E po ta shik. I këtë të mënqëri ta ta ngellënë. Dhe thrasimo. Dhe thrasim. Kë? Gotat pra? Aha, gotat pa tjetër, po. Hajde. Onza? Onza! Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.